Fundjava e pare muajt shtator është karakterizuar nga mot i ngrot dhe temperaturat e larta gjatë ditës. Diellit nuk ka munguar dhe koha vazhdon të jetë ideale për plazh, ndonse sot data regjistron 5 shtator. Në plazhin e Durrësit, në vijën bregdetare më të madhe në vend, pushuesit këtë të shtun jo vetëm që nuk kanë munguar, po ka qenë në numër të konsiderueshëm. Diellit dhe temperaturat e larta që sipas parashikimeve do të shoqërojnë muajin shtator, kanë bërë që pushuesit të programojnë pushime edhe në 10 ditën e parë të këtij muaji. Në ujrat e detit, duke u lar në çadra, duke marrëzet e diellit, pushuesit që kanë frekuetuar Durrësin sot kanë qenë më besnikët e tij, shqiptarët e ardhur nga Kosova. Kamera e televizionit Adrianet ishte ditën e sotme në plazhin e madh të Durrësit, ku pamje tregojnë se vera po vazhdon në këtë qytet. Ndërkohë që të intervistuarit që ndan me mikrofonin ton eksperiencën e këtyre pushimeve, flasi se ka zgjedhur të pushojë në Durrës pikërisht në këtë periudhë si më ideale. Keni zgjedhur të shijoni këtë, le të themi, këtë temperaturat e shtatorit, ishte nga e detyruar nga puna apo? Ishte nga puna, të morëm një pushim dhe dolëm në shtator. Si po ju duket? Shumë mirë. Fantastik. Si po ja kaloni këto ditë në pushim? Sot kemi ardhur. Kemi zërisë. Sa ditë do qëndroni? Urna dhe... Sa dri do të qëndroni? Një 70. Keni zgjedhur këtë pjesë më të bukur, le të themi shtatorin, që është edhe... Për këtë se kemi pushimet, jem punë. Sa dhe jem punë dhe duhet më shku punë. Ne kena marë pushime vjetore. Por kushtet e Durrësit si ju duket? Mira, fort mira janë. Durrësit? Vëllë Durrës dhe gjithë, mas misa është, për të misë mirë është. Nga Kosova, Gjiljoni. Për i sa ditë është jeni këtu për të pushu? Jem që 30. Keni zgjedhur këtë pjesë më të bukur të vitit, se dhe temperatura nuk janë nxehta në shtator. Po, si më thon, për fëmijë të vogël bashkë e përshtatshme, e për ata ke më më tepër edhe shoqja pak që e lip gjithë kohë. Si ju duken kushtet? Si janë këtë vit? Shumë mirë, shumë të mira. Super. Inshallah bashkimi bëhet më frekë edhe hala më mirë. Ju i qëndroni besnik Durrësit, vini çdo vit? Po, sigurisht po. Vim Durrës Verë po që në gjenë. Në trojet shqiptare. Rëra, ujë, çmimet favorite bëjnë që Durrësi, qyteti bregdetar, të mbetet zgjidhja e parë pushuesve edhe në këtë javë të parë të muajit shtator.